Ishte Elvana Gjata sapo e dëgjuat me këngën e saj Çeloz. Çeloz, Mirush. Dua t'ju prezantoj Ori Isli me Marion. Kush është Mario? Ne do na prezantosh. Po ju a prezantoj ju fillimisht. Pse? E di pse juve, po natyrisht dhe të gjithëve. Unë Mario e njoha në ndarjen e çmimeve ICT Awards. Mario nuk fitoi. Por meritonte të ishte sot në Wake Up me ne. E di pse. Sepse Mario vërtet nuk fitoi, po punë e madhe fort që sfitoi. Unë vendosa me dëshirë, bashkë me gjithë kolegët, duke diskutuar dhe me Orin dhe me Islin e tjerë, që mos merrnim ata të cilët fitonin. Ata që fitojnë, le të fitojnë dhe pa diskutim që janë kanë rrugtimin e tyre. Ne vendosëm që të promovojmë sot një djalë me vedi dhe konsciencë plot, i cili nuk fitoi, por në gjykimin ton, pasi e ndam bisedën me njëri tjetrin. Fituesi moral. Është ai që na ka habitur më shumë me punën që ka bërë dhe mbi të gjitha meriton që ta njohin gjithë publiku thelbësisht për gjithë inovacionin, genialitetin që ka. Inovacionin të cilin e prezantoi në ICT. Dhe pse na bëjnë përshtypje ne, mbi gjitha jo vetëm shpikja edhe mundimi, po edhe mosha e re. Se ju po thoni ç'është një gjë që na bie në fytyrë, po do ta zbulojmë më shpejt. Mario, mirëmëngjes, është Mario Alla, është nxënës. Një nxënës jo i zakonshëm, unë do ta quaj një nga nxënësit më të talentuar të Harifullësit. Mirëmëngjes Mario. Mirëmëngjes. A mos u zgjova ti? Mirë fare. Si të shkojnë gjërat? Shumë mirë. Dgjoj, tani do të bëj këtë pyetje premisi, ti përgjigju si duash. Të erdhi keq që sfitove? Jo dash. Punë madhe fort. Por paqe në botë gjithsesi. Ashtu. Apo do ndërtojmë gjëra për të shkatruar ata që s'na dashën. Dgjoj, sigurisht që do ta nisim me këtë pasionin tënd për të shpikur, për të zhvilluar më tej. Dhe pastaj prezantojmë gjëra. Shumë gjëra teknologjike. Fakt, i gjithë pasioni është nga që do afrohesh pak se ta vendosën në mënyrën më fantastike kështu. Kur të rritesh shpik një mikrofon që rri vet. Po pra. Hajde Mario. Në fakt gjithë ideja ime për të krijuar gjitha është e frymëzuar nga një film i Avengers ose Iron Man, sepse është Jarvis, një asistent personal, edhe kur pas në YouTube që Mark Zuckerberg kishte bërë diçka si Jarvis, që kontrollonte shtëpinë e tij, edhe mendova që ta provoj. Çka ka më shumë ai zënë? Sistemi që quhet Smart Home, ti mendove me aq sa ke mundësi, pse mos ta bësh? Me një kompjuter i cili është një kompjuter i zakonshëm. Me një telefon i cili është një telefon krejt i zakonshëm siç kemi ne. Po ju a prezantojmë tani, Mario ka ndërtuar asistentin e parë vokal në Shqipëri. Dhe ja pse unë, Ori dhe Isli donim fortësisht që Mario t'ishte në Wake Up. Për herë të parë tani, po ju prezantojmë asistentin vokal shqiptar, që nuk flet shqip fare, flet anglisht, se punë e madhe, kujt i duhet ky treg, tregu duhet të jetë shumë i madh dhe të jetë i hapur. Kështu kush zë anglisht sot? Marku e ka aq shqiptar sa dhe amerikan, Marku. Marku e ka vendosur ta quaj, domethënë Mario ka vendosur ta quaj Mark, se kuptova pse. Nga që tek Iron Man, kështë lidhje me Iron Manin? Po, jam e lidhur rrugë, që e lidhur ai. Ato të shumë thonë, folë me Orin, se Orin na deri te Avengers, na deri. Po, në fakt e kam parë, po do shkoj ta shoh prapë. E ke parë me cilësi të keqe? E ka parë me cilësi të keqe diku, në mënyrë pirate, mos ta themi këtë pjesë. Takohemi pak pas emisionit. Dhe po thoshe për Markun, pse vendose ta quash asistentin vokal? Vendosa ta quaj Mark sepse Jarvis është inteligjenca artificiale e cila komandon gjithë Iron Manin edhe komunikon me Tony Stark, por në fakt kostumi Tony Stark e ka emrin Mark, domethënë Mark 1, Mark 2, Mark 3. Pa, gjithë kostumet me radhë. Dhe kështu quhet Mark. Dhe nga që është personazhi juaj i preferuar, ti vendose ta quash Mark. Ndërkohë, e keni parasysh, ju e dini shumë mirë, në Shqipëri ndoshta s'funksionon se kaq shërbime ka, po ju e dini Sirin, Alexën, pra kompanitë të mëdha si Apple apo Amazoni apo Google që ka asistentin e vet vokal. Pra kanë vendosur të bëjnë asistent vokal duke shtyr inteligjencën artificiale drejt idesë. Po, erdhi Marku. Të shtyni inteligjencën artificiale drejt ndihmës së njerëzve për shërbime të ndryshme. Dhe inteligjenca artificiale në një sens, inteligjenca artificiale në një sens besoj që ndihmon në tregje të mëdha, për shembull Amerika, Britania, Franca, nuk e di nëse edhe në Itali e përdorin kaq shumë, por në tregje të mëdha ndihmon njerëzit në cilësinë e jetës. Pse vendose ta bësh anglisht dhe jo shqip? Është shqip, në fakt është shqip, po shqip vetëm mund të shkruaj. Ti shkruan e vetë shkruan. Do të thonë është një thjesht mund të shkruash. Komunikim chat, kështu. Po, ndërsa nga që nuk ka librari shqip për vokale, edhe prandaj ndërsa në anglisht është më thjesht. Shqipen me zilin shqiptar. Le të fillojmë tani dhe dëgjojeni edhe ju në radio apo dhe ju në televizion. Le të fillojmë të flasim me Markun. I am Mark. How should I communicate with you? Në fillim, pra, how should I communicate with you? Okay. Në me thënë ai të thot ose me z ose me të shkruar apo jo? Po, edhe tani ti thjesht zgjidh gjuhën dhe ne zgjidhim gjuhën English dhe kështu e bëjmë Markun të flasë anglisht. Një dritare e re. A mund ta lidh pak telefonin tënd me kompjuterin? Po. Bukur shumë. Se kemi jemi edhe ne çik me teknologji. Nuk kemi dash mbrapa ne. Tani lidhemi me Marokun. Mua më del që është i lidhur. Dhe do t'i bëjmë pyetje Marokut. Sot i madh. Okej. Edhe mos sa ndërhyni mos e na çorientuat, jepi, vazhdoj. Okej. Edhe kështu, duke u lidhur, ti arrin të komunikosh me Markun. Pasi Marku zgjodhi të fliste anglisht, ti jep komandat e duhura për çfarë? Thjesht nëse ti kërkon ose nëse search është në atë që ti shkruan Markut, atëherë do të hapë një dritare e re, do të thotë ty se çfarë do të kërkosh, edhe kërkon në Google. Atëherë jepi. Ose provo diçka. Na kërko këngën e Elvana Gjatës. Ja. Jep. Hey, can you search a song in YouTube? Dhe në momentin që ti e thua kërkoj një këngë në YouTube, automatikisht kompjuteri, pra Marku, hap YouTube-in. Ja. E bie që ta hapi YouTube-in. Apo. Dhe pasi hap YouTube-in, hapet një... I already told you that I'm an AI and I have no idea of what love is. What love is? I have no idea what love is. E sa përqim të asistentës vokal, po kur talësh me Markun për shëmbull? Ja, se t'in dhe gjuna. Ose, unë ftes të pala me Sirin, more. Kënajsia ime është të bëj Sirin për ujtë tot. E qëtiqme. Se shkarkosh atë jena. O, pasi digjojnë, kam 7 Siri në zyrë, Sirin e teda për ujtë tot. What song should I search? Can you show me the weather? Elvana Gjata. Ose bëjmë Eugentin më, Eugent Bush Pepa. Eugent Bush Pepa? Eugent Bush Pepa se e kemi këshumë aktual. Eugent Bush Pepa. Eugent Bush Pepa. Këshu Eugent? Eugent Bush Pepa, po jemi me gjune Markut. Me qenë se gjithë bota, gjithë Europa po i thot Eugent. Eugent Bush Pepa. Ja. Dhe hirë ku doli Eugent Bush Pepa dhe hapi Marku. A shifni ku jemi apo jo? Tani, të gjithë këtë e ka realizuar një djalë edhe një 17 vjeç që quhet Mario Alla. E di çan vjen mirë Mario që është e gjithë në eksperimentim. Pra Marku është në variantin tani 1.1 apo 2.1? Është thjesht 1.0 fare. 1.0 fare. Pra është të duhet thjesht një if edhe ai vazhdon të bëjë atë që do ti. Domethënë ti më jep një ide. Edhe thjesht do t'i shtosh një if në kod edhe atëra ja e bën atë që ti do. Ti në zonën si cilit vit? I vitit 2, klasa 24 në Harifullësi. Vetëm viti 2 gjimnaz. Po. Mendoj ç'do bësh në vitin e 2 të fakultet për shembull, ti vjen. E di ç'do bëj, do të ndryshoj në sistemin e notave në shkollë. Kur ke nisur që të mendosh edhe të lëvizësh telat për të krijuar gjëra? Në fakt ka nisur shumë kohë më parë nga që babai im është një fizikan, edhe që kur isha shumë i vogël, domethënë merresha me babin në ato eksperimentet me duke ndjetur një drejtë edhe gjëra të tilla. Po pra, se ka drejtori kur pyet cilat janë ato përpjekjet e para që ke bërë që të kanë veçuar nga bashkëmoshatarët, për shkak të kanë ditur njerëz që ti nuk ishe fort se tjerë, ishte një shkallë më sipër në aspektin teknologjik dhe vetëm. Ka të drejtori, më duket sikur të ka drejtori. Ka drejtori shkollës të ketë vëmendjen maksimale të djalit atë të bëjë. Por jam kurioze, nëse do mendonim që Markun realisht ta shndronim në një aplikacion vokal Mario Zuckerberg shqip, jo, është shumë e rëndësishme se në fakt do t'i zgjidhë të hallë dhe probleme shumë njerëzve që mund të kenë edhe aftësi kufizuara, po jo vetëm. Çfarë do duaj? Do duaj një fond i mirë parash për ta zhvilluar më tej? Ndoshta, por në fakt do duaj thjesht që të gjithë gjuhën shqipe ta bëjë digitale. Do të thënë do duhet digitalizoj fjalorin në mënyrë vokale. që Markut përgjigjej. Po, dhe ti mund ta bësh vetë këtë gjë nëse të jepet mundësia, le të themi, edhe financiare. Po, është e bëshme në këtë sens. Bëhet, duhet të jetë, është e bëshme, se gjithë e kam bërë, domethënë, vetëm Shqipëria s'e ka bërë. Ej, më merr mua. Që është më thjesht. Ej, unë e huazoj. Ti të punson ai. Po, po, e huazoj zërin tim. Ej, patjetër. Edhe e bëj me qef. Pra unë huazoj zërin tim për Markun. Pra le të jetë asistenti i parë vokal me zërin tim ku natyrisht. Unë jam. Kështu që le të nis tenderi. Okej, Dyshelia është nga Wake Up. Kemi një aplikacion fantastik që duhet prodhuar me zërin e Eno Popit. Falas, falas. Jo, në sensin këta është edhe më bëhet. Dgjoj. Ndërkohë, përveç asistentit vokal, ti ke edhe një robot. Unë e kuptoj që robotika është shumë e rëndësishme sot në kohë moderne, sidomos nuk je i pari, ka pafund dje me vajza, ne i kemi parë edhe i pasur në Wake Up, që kanë tentuar të robotika dhe kanë dhënë një mundësi vetes të provojnë të robotika. Ti je tek asistenti vokal, unë them më mirë vazhdo me asistentin vokal se do ishte super gjë. Por ke provuar edhe të robotika dhe na ke sjellë një krah robotik. Në fakt, ideja është që ti bësh njerëzit sa më dembel, sepse në qoftë se ti... Si ti bësh njerëzit sa më dembel? Pa, ti vëm nga një robot nga pas, që ja bën gjitha punën. Ti je duke parë televizor në koltukën tatë të preferuar, dhe pse duhet çohesh dhe herë për të marrë diçka për ngrënë? Ua, pse? Kur mund t'i thuash Markut, më sjell diçka për ngrënë. Edhe? Edhe Markut do t'i thotë robotit të sjellë diçka për ngrënë, edhe roboti do të sjellë ty diçka për ngrënë. Bëj Markun me asistent. Po, asistenti vokal tani futet tek ajo që quhet, s'mo them smart home, po hajt nëse do ta quajmë Mark ndjes drita. Smart living. Mark msil pak akullore nga frigoriferi. Po, edhe drita t'i ndez me anë të Arduinos, mund t'i ndez edhe drita, do me thënë. Ashtu si që bën Alexa, thjesht mund t'ndez disa qërita LED që janë 2000 volt, por në qoftë se ti shton një... është një pajisje elektronike, edhe ajo mund të ndezë edhe çdo dritë, domethënë. Të shpis. Është gjithçka çështje programimi, domethënë, dhe niveli pastaj reagimit të robotit. A mund ta provojmë pak? Po, patjetër. Mark më kruhet pak kurrizin brapa. Disi do përgjigje Marku. Të kruhet kurrizi. Të kruhet kurrizi apo diçka tjetër. Të gjithë prindrit janë duke e parë sot Wake Up-in edhe. Tani vetëm ndjek çiritin, por besoj se do ta bëj edhe me anë të Bluetooth-it, që të shkoj aty ku është sasia më e madhe e Bluetooth-it. Ah, sa mirë. Ua, ndaloj. Ndalon aty dhe pastaj vjen në punë krah robotik. Aty të jep diçka. Më vjen ta prek. Edhe ka, më zgjelendosh edhe. Pastaj Ej, super, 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 super. E digjo, ata që janë duke na digjuar tani në radio, ne kemi një robot të krijuar vetëm nga një djalë 17 vjeç, cilin e kemi në studio, dhe unë besoj që jo vetëm meriton të promovohet në një sens, po... Nuk besoj se më mbaj atë. Po bën pro. Ja, shi, e hapi. Ori, e hapi atë. Ha. Watch that. Uaaaa! Kthej çik mbrapsht tani? Ah, po. Perl. Opa, e lëshoj, nuk ja vlen. Nuk ja vlen. Okej. Po super. Shumë interesante. Po mirë, të gjitha ta që merren me biznes ka një ide shumë të mirë për të blerë. A kemi ne dje me vajzat të cilët qoftë edhe janë këtë moshë, në vit dytë gjimnaz, për shembull siç është rasti i Marios. Kanë nevojë që në një sens të promovohen patjetër dhe mbi të gjitha t'ia tregojmë publikisht gjithë botës kush po na ndjekani, apo kush po na dëgjon. Shpikim edhe në robota. Yes, shpikim edhe në robota. Unë kam përshtypjen që ambicjet e tua nuk duhet ngelen me kaq, apo jo? Jo. Çka kemi kokë? Për ç'a vazhdon? Në fakt, thjesht doja ta vazhdoja më tej, që ta bëja me anë të Bluetooth-it, po ashtu po mendoja edhe që ta bëja si një humanoid, që edhe mund të ecë me këmbët, të jetë tamam si një. Dhe për këto të duhet një investim i vërtet, një laboratori mirë. Pa tjetër, besoj. Tani, unë me Orin me Islin kemi një lloj kurioziteti për të kuptuar pak familjen tënde. Ti fole për babin që është fizikant? Po. Ndërkohë mami me çfarë pune merret? Mami është infermiere. Infermiere dhe nuk jetojnë në Tiranë? Jo. Po ti një djalë që nuk vjen nga Tirana, vjen nga? Po, jam nga Librajdi. Nga Librajdi. Edhe këtu bëj vetëm shkollën, domethënë. Shkollën e mesme. A e bën me bursë shkollën? Jo, nuk është me bursë, është shkollë private. Pa ti e paguajnë prindrit. Po. Me gjithë sakrificat që bëjnë. Po. E paguajnë prindrit. Unë do të kisha shumë dëshirë që kush po na dëgjonte tani. jo se nxorëm Marion, më fal, mirë tash, jo se nxorëm Marion në program, po donim që t'ju prezantonim një djalë i cili ka bërë diçka, nuk është rastësisht ku është, pavarësisht dëshirës që t'i jepnim një dorë, kush ka mundësi që është businessman, investitor, i vlerëson djem të rinj që studiojnë edhe mbi gjitha ata që janë mendje krijuese. Pra, potencial. Kush është potencial dhe mendje krijuese, le t'i japin një dorë Marios në gjithë kuptimin. O mundësisht t'i projektojnë një bursë studimore për jashtë më vonë, o mundësisht t'i japin një dorë ekonomikisht për të zhvilluar një projekt vetin, dhe kam përshtypjen që si startup që është gjithmonë njëri do donte që ideja vet finalizohej me një financim, ose t'i garantojnë mundësinë e afrimit në labe, pra laboratore ose kompani që ky djalë mund t'i zhvilloj idetë e veta jashtë dhomës konviktit ose jashtë shpizve. Shpër kishe përçtuar, Mario? Jo, thjesht doja falenderoja prindrit e mi edhe gjithë ata, domethënë, mësuesit e shkollës së Sakalla në Librajdi, edhe po ashtu profesor Mojsi Xhaferajn, të cilën kanë ndihmuar shumë ose edhe më kanë mbështetur gjatë gjithë këtij projekti. Deri më tani. Po. Ideja jonë është që mos ngjelet këtu, sepse do të ishte vërtet mëkat nëse do të ngelej këtu. Jo, nuk besoj se do të ngelej deri këtu. Dhe nëse të gjithë ankohen her pas here, sidomos kompanitë dhe biznesmenët e mëdhenj që nuk ka asete në këtë vend, ja ku janë nxorëm këtë mëngjes në Wake Up një aset të vërtet i cili do të ishte mirë që të investojë dhe masa diu nuk do t'i kushtonte asgjë kërkujt që këtë talenta që për te edhe ta ketë më pas, pse jo, një ndër asetet më të vleshme të kompanisë të ti, se kështu funksionon dhe Mark Zuckerberg nuk u bë nga hiçi. Po, dikush besoj tek ai. Po sikur ta shajmë ne Markun, për shembull ti themi Mark, qërro, zhduku Mark. Atë vëm një kështu minus 18. Sinqerisht, ka plot nga ata që kanë terapi, bëjnë Sirin për vdekje, për ujtofën. Bëjnë shumë mirë, sa të ushtrojnë dhunë me familjarët, Sirin. E dëgjoj. Dhe Siri ka një mënyrë të përgjigjuri që si mendon se mund nuk është kjo mënyra e duhur. It's not appropriate, më urët. Si përgjigjet Marku në këtë rast, nëse ti e shan për shembull? Atëherë e kemi edhe me audio për ta dëgjuar. Dhe ti çai thua Markut? Fuck off, zhduku. Jo, jo. Në anglisht më çkeni zhduku. Zhduku nuk është. Po si ja thotë? I love you too. What's your manners, sir? Kujdes, kujdes me kujdes me mënyrat zotë. My gojen si të themi. Edhe ishtoj diçka mbrapa. Nuk shika si Siri që nuk t'jep asnjë përgjigje, është gjithmonë diplomate. Faleminderit që erdhën në program Mario. Shumë faleminderit juve për pjesën. Ishte kënaqësi që të njohëm. Edhe për mua ishin kënaqësi shumë e madhe. Ne shpresojmë shumë që të kemi të dëgjojmë emrin sa më larg. Ne do donim të dëgjonim dhe të mësonim më shumë nga ty nga larg, në sensin të ishte diku tjetër e ne të merrnim vetëm të mirën nga ty. Megjithatë, jeta është e gjatë e mundësitë do të jenë shumë ta kam përshtypjen. Me çfarë fjala tek dëgjimi? A e dini ju që muret kanë vesh? Ja, marë. Edhe burat janë. Është një artiste që quhet Alketa Xhafa Mripa për një projekt që quhet Alketa Xhafa Mripa. Që quhet do ta kemi pas pak. Muret kanë vesh, do të flasim vetëm pas pak, qëndroni aty. Isha mos nuk kanë shah. Mirë, mirë, mirë. U fatë e nura. Atë ka jenë. Të bëjtosha, isha mos nuk kanë shah. Se kur themi edhe muret kanë vesh, edhe mikrofonat këtu të qënë. Okej. Jemi regull të ashtim. Jo më jo, vazhdo. Do flasë maj shumë, sa do kemi nevoj edhe për tjetër pak fitit pak guj. Mirë se u rikthyet në program. Dhe kur flasim për një koncept edhe muret kanë vesh në një sens, ti arrin të kuptosh që është çështje frike. Shqipëria ka jetu një periudhë kohë të izoluar kur gjithkohës thoshin se kanë muret vesh. Mos fol se edhe muret kanë vesh na dëgjojnë. Është kaq shqiptare historia e muret kanë vesh, është kaq e dëgjuar dhe jetuar. Sa që tani vjen si shprehje, por në fakt është jetuar në atë formë. Do të pyes vetëm pas pak çfarë tham për mua. Po me qira fjala tek një mikeshin e ka ardhur në program. Quhet Alketa Xhafa Mripa, është artiste, është motra e Sisley Xhafës, nëse duam ta lidhim se në Shqipëri, po mirë që vjen. Ta bëjmë dhe biografinë, kush është mami, babi, vllaj, motra e pistekut, goca këtij, motra këtij. Mirë se erdhe Alketa në program. Mirë se gjej, faleminderit. Sa kënaqësi që shihemi në një seancë për një vepër tënde artistike që në bashkëpunim me që nga dita e Europës, po në bashkëpunim me autoritetin e dosjeve. Ti ke vendosur ta sjellësh në Shqipëri për diçka që ne në këtë kohë e kemi kalu. Në kohë izolimi, edhe ju në Kosovë e keni kalu. Në kohë kur në një sens frika mbizotron, por edhe dëshira me rujt veten dhe tjerët, muret kanë vesh si koncept nuk është i panjohur për ne dhe për ju. E vërtet është. Për atë arsye titulli quhet edhe muret kanë vesh. Kjo është enka se bame vetëm për Shqipërinë, jo për asnjë vend tjetër. Si ka ardhur ideja e këtij konceptit për arsye se ja, në kohën e diktaturës, pra në kohën e regjimit, muret kanë pas vesh. Unë si artiste çka mundohem të bëj është me rancëo shumë inkuadrimi i shoqërisë, se na ndonjëherë artistët jemi pak vetjak, kemi qenë vetëm për veshjen e botës. Jo, unë shumë me ranci për mua veprën e artit ka shoqënia. Fjala e shoqënisë, zanat e shoqënisë dhe ashtu merr si them një rrugtim. Për edhe muret kanë vesh, një mdalë dhe jam mendu çka kisha dashur me nxirr esencën e kësaj vepre. Është thjesht mendimi i lirë, fjala e lirë që në atë kohë nuk është guxuar të flitet për të, shprehet për ta. Pra metodologjia e veprës time ka qenë të shkoj dhe të bisedoj me të mbijetuarit e asaj kohë. Kjo ishte arsyeja e parë pse të bëri që të nisësh këtë, le të themi, projekt artistik. Domethënë ajo kohë kur edhe muret me të vërtet kishin vesh. E vërtet është. Në këtë projekt jam me një kolegët time me Kristale i Veza i Rama, që është gazetare të njëjtën kohë. Arsyeja pse fillova këtu është sepse stërgjyshja e saj ka qenë në kampin e Tepelenës. Dhe ajo më fliste mua si don të bëj një libër në gjuhën angleze. Dhe duke ma njoftër mu punën, se si punoj, ajo tha kisha pas shumë dëshirë nëse vjen me ndonjë ide që e nxit shoqërinë me qenë pjesë, po vetëm jo vetëm shoqërinë, po me kriju një farë dialogu, diskutimi rreth asaj kohe. Dhe një zana fill ka bërë ty që të takosh njerëz që kanë kaluar kurriz, çështjen e përsekucionit dhe mbi gjitha mënyrën se si ja kanë përgjuar jetën. Që ka bërë më shumë për shtypje? Unë në vepër fut në thellë, në lëkurën e atina, sepse shumë herë kom pas, po ti nuk e ke përjetu, apo familja jote nuk e ka përjetu. Çka ka lidhje nëse unë nuk e kom përjetu? Unë jam shqiptare, mas pari. Do të cilësh përjetimin e tyre. Është ajo fjala që thonë, që ti vesh i kpucat e tjetrit edhe përjeton, shpirton dhe çka kanë përjetu. Kështu që për mua shumë e rëndësishme ka qenë takimi, fytyrë për fytyrë, face to face. Ke lëvizur në çdo vend të Shqipërisë. Në çdo vend të Shqipërisë kemi shkuar dhe kemi biseduar me të mbijetuarit. Një gjë që e kom vërejt është përveç shpirtit të madh, fisnik edhe dashurisë të madhe për me jetu. Si them, jeta e tyre, ato tortura, ato vujtje, unë nuk mujt me besu që kanë mujt me të ndodhë. Na kemi ndigju pak, apo kupton shumë pak, po ashtu si përfaqe. Duke bisedu me ta, e kom pa që në regjim gati 50 vjet, duna gjithsesi të intervenoj në bazë kreativitetit, që t'i qes ato thanje që nuk kanë kungudzu, atëherë mi thamë për arsye se edhe muret kanë vesh. Pra tash, gjatë gjithë rrugtimit, ata i kanë tregu rëfimin e tyre. Unë i kom nxirë thanjet nga ato që nuk kanë guxu mi thanë atëherë. Pra ato thanje tash do të shihen në për 6 qytete të Shqipërisë, pra do të ndriçojnë vetëm për një na, deri tash kanë qenë nër tokë, tash do të dalin jashtë dhe do të ndriçojnë. Po do të jenë për gjithë publikun shqiptar, për arsye se janë jashtë. Unë punoj pak a shumë si me thënë public spaces, apo kupton, jo institucione, jo galeri, vetëm është jashtë. Po. Po mirë, besoj që ka qenë shumë e fortë të dëgjoje përjetimet e tyre, ka qenë emocionuese edhe për ty në një farë mënyrë dhe duhet të jesh ngarkuar, po diçka që të ka prekur veçmas, edhe mund ta themi, edhe mund të na e zbulosh. Besom që çdo person që kom bisedu ka pas diçka qaq unike në vete, sa që çdo njëna o duf mund nxirr, po ndoshta njëna është si nan vet, është e Valibona Choku që jam të përmend gjithkohon për arsye se një vajzë, si them, babai e kalon një mushë, nana një vjet, sepse u nduf me kalu kufinin me shku në Itali, duke jetuar me dajën e vet, që ka faj një vajzë, një veçare, kur u bo 16 vjeçare, Valibona kanë shkuar dhe kanë marrë në e kanë dërguar në kamp. Çka ka faj një vajzë që as nuk po ajo nuk peshen, as po jeton me nanën e me babën, po jeton me dajmë tjetër kon, e po vin po të marrin për shkak se prind ki tradhto, po të kaluar. Çka ka faj aty? E kjo për mua ka qen si ka mujt me mendu ai regjim, ajo diktaturë, mu frigu për një fëmijë. E ajo për mua ka qen një ndër ulmet. Histori shqiptarësh në diktaturë ka me qindra, e ditë vjen keq edhe kur i digjon, sidomos gjithsecili ka dramën e vet. Megjithatë, ti je artiste që ke vendosur me dëshmu drama në jetë. The Guardian i bëri shumë jehon, shumë kohë përpara, një tjetër punë, një punë e cila më tepër se punë artistike në një sens ishte punë denoncimi, unë kështu do ta quaja se atëherë më ka bërë shumë përshtypje. Domethënë, realisht xhaketat e varura si dëshmi për gratë që përjetuan dhunën seksuale gjatë luftës në Kosovë, pati bërë jashtëzakonisht shumë përshtypje dhe siç thash, që nga ekspozicioni unë mendoj për ty, po edhe një lloj denoncimi i fortë i dhunës për të ndërgjegjësuar gratë, ja ku kanë qenë rrobat e varura në atë periudhë. Kam përshtypjen për gjithë botën që të fliste. Ashtu unë mendoj, unë nuk kur mendoj për një vepër arti nuk mendoj lokale, kombëtare. Duhet t'i kaloj kufit ajo, sepse arti është global, arti është universal, s'ka lidhje çfarë religioni, apo gjuhë fleti, apo nacionaliteti je. Kreativiteti e ka çat fuqi. Unë e kam thënë edhe më herët, edhe për këtë vepër, edhe për mendoj për ty, për në Kosovë. Unë nuk e kam ligjin në dorë, apo vendimin në dorë, mirë po unë e kam artin në dorë. Në bazë kreativitetit mu i me hap rrugë për të tjerët që në për institucione, në për vende, pozita të larta që me ndërhyje dhe me ba rreth kësaj çështje. Pra po, mendoj për ty, thinking of you, e njëjta gjë ka qenë, thjesht ka qenë duke pa një intervistë në televizion dhe kom pa një të mbjetuar në ju e mshefur, po pas perdës, duke fol si ka ndodhur. Edhe ajo ka qenë pas 14 vjetë, pas shlirimit. Edhe unë duke parë ato, kam thënë, si është e mundun ta bart kjo gru, këtë barë çaq të rënd, pa pas asnjë faj, pa bu asnjë krim. Pra na si shoqëni i kemi si fail them, si them i kemi nuk e kemi trajtuar siç duhet, nuk e kemi shpëtuar ndosha. Po, edhe unë ato e kam pasi si një si them një mision, sepse artistat janë misionar. Edhe një mision në shoqëni ku duhet gjithçysh mi inkuadruar gjithë shoqëninë, ato edhe institucionet, edhe qeverinë, edhe gjithë që më bëj diçka për ato gra. Sa të merr një punë arti që nga koncepti pastaj zhvillimi deri tek implementimi ose realizimi në terren në hapësira të hapura që ti përdor. Sa kohë? Merr kohë gjatë. Mendoj për ty ka marr pak a shumë 4 muaj, 5 muaj, njëjtën kohë dhe muret kanë vesh, është atë për arsye se së pari paraqes iden, çka do të bëj. Mandena shkoj e bëj rrugtimin me duke biseduar me të mbjetuarat apo njerëz të kyç. Pas asaj fillon realizimi. Mirë po siç kam thënë edhe më herët, është me bën një ide, është ideja, është koncepti, mirë po kur të bën public spaces në hapësina publike, vepra gjigante, atëherë të vjen ndihma e gjithëve. E unë jam me fat këtu sepse është një bashkëpunim me autoritetet, me autoritetet e mbi dokumentet e sigurimit, ku është një projekt ma i gjan që thirrë të përkujtojmë për të shëruar dhe të parandeluar që edhe muret kanë vesh është një nismë e ati fushate që është e sistem e mbështetur nga UNDP-a, nga ambasada italiana, amerikane, gjithë. Nëse ne të trejt do ta kishim kërku tani, në këtë moment, kishe improvizu një vepër tipit parajsa, si do t'ishte? Parajsa? Do këshim pyetur në fillim a beson parajs. Jemi qik fantazis. Si do ja kështë dalë Alketa ti për parajsë? Jo, jo, shumë parajs këtu unë. S'ko me nevoj me mendu se jo shumë bukur këtu. O, të tërgojnë pas programit vajde. Jo, jo. Dhe që ne në studion e Wake Up Alketa që ta dishti, kemi thuaj se gjdo dit shumë artistë ftuar. Realisht, çështja është kjo, na vjen shumë mirë që ndonjëherë nëpërmjet artit jo vetëm kalojmë një ditë mirë, siç ndodh me muzikën, me pikturën, po na vjen mirë që nëpërmjet artistëve si puna jote, japim mesazhe të tillë si njerëzit nuk janë numra. Edhe kanë rëndësinë e tyre dhe realisht janë shumë më tepër se sa thjesht një numër. Ajo është qëllimi. E vërteta është qëllimi kryesor, unë si artiste, po të njëjtën kohë është edhe nuk jemi vetëm na që kjo botë, gjithë jemi. Falenderim shumë qerta. O falenderim. Edhe diçka që do gjithë gjejmë për ty. Do të kemi mundësinë që ta shohim vetëm një natë. Po, gjithë instalacioni është vetëm për një natë, është të martën, pra nesër. Mos u humbur. Nesër, nesër në darkë. Nesër fillon prej perëndimit deri në agim, kështu që është 8 orë. Për të mos humbur. Mirë, për këtë pjesën që ka ngelur për 1 minutë pak, ne do të luajmë tani George Ezra me Paradise për ty. Dhe ishte me ne Alketa Mripa. Ndërkohë kemi ardhur me orën e Islin fund, ju urojmë gjithë që të kalojmë ditë mirë. Ciao. Kalofshi mirë.